gëzuar, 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 mbarësi. E kanë quajtur qyteti i serenatave, qyteti i artit, qyteti i dashurisë, qyteti i kërnackave, qyteti i birrës. E po të kërkosh, gjen akoma më tepër epitete që veçojnë cilësitë dhe karakteristikat e qytetit më të bukur. Korça, Parisi i vogël. Kemi ardhur për të ndjerë atmosferën që mbizotëron në këtë qytet, në këto festa, të cilat e kanë dekoruar dhe e kanë bërë akoma më të qeshur, akoma më të bukur dhe më mikpritës. Do të jemi miq dhe do të trokasim në disa dyer të artistëve që japin gjallëri, që e mbajnë qytetin të mbushur plot me art dhe do të shijojnë festat si asnjëherë tjetër. Më ndiqni. Po mirë se erdhët, tani ta hap derën më një herë dhe shtye. Shtye. Mirë se erdhe, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, sa bukur. Ja, me shumë kënaqësi po ju pres. Në shtëpinë tënde, Zamira. Mirë se erdhe. Gëzuar. Gëzuar festë. Gëzuar dhe faleminderit shumë që erdhët. Faleminderit që na pritët. Urdhram. Zamira, mirë se të gjetëm në shtëpinë tënde të bukur, të ngrohtë edhe të arreduar me këtë magjinë e festave që si asnjëherë tjetër që ka fantastike, mirë tjetër magji. Edhe korça edhe shtëpia. Faleminderit shumë për fjalët e mira, faleminderit që keni ardhur miq në shtëpinë time, sepse festat gjithmonë bëhen më të gëzuara, më të bukura, më magjike siç ju e that, kur kalojnë me miq. Ashtu është, edhe neve ndihemi shumë mirë kur ndihemi edhe këtë virtyt kaq të veçantë që kanë korçarët, mikpritjen. Kemi vendosur sot jemi ne miq në shtëpitë tuaja, ndryshe nga ditët e tjera të vitit kur ftojmë miq në studion ton. Unë kam shumë kënaqësi siç e thash, kështu që ju pres me shumë dëshirë, me shumë kënaqësi. Festat për mua janë gjithmonë të bukura, çfarë do lloj feste. Megjithatë, festat e fund vitit kanë një tjetër magji për shkak të zbukurimeve, të dritave, të mundësive. Ne tani vit pas viti kemi parë shumë, kemi dëgjuar shumë, shikojmë në televizor, shohim në udhëtimet tona, edhe i kemi shtuar gjërat, kemi shtuar jo vetëm zbukurime, po aksesorë të tjerë, dhe unë përpiqem që çdo gjë që shikoj ose vit pas viti të shtoj një ose një element, dy elemente dhe duket me detaje çdo gjë. Gjerë dita pastaj po. Po mendoj që edhe kur ke fëmijë, un kam patur vajzën, tani vajza u bë 20 vjet, po mendoni që kur ka lindur ajo, janë shtuar gjëra ose janë hedhur disa që janë prishur, janë shtuar të reja. Ajo babagjyshët i ka pasur qef, un më shumë se sa vajza. Tani ajo është 20 vjet, ka dëshirë thot mami kur do ta zbukurojmë shtëpinë, do ta bësh bredhin, do t'i nxjerrësh, si vjet do t'i nxjerrësh të gjitha. Ndonjëherë lë ndonjë nga këto babagjyshët se bëhen shumë. Shtëpia ime është e vogël, nuk të krijon shumë mundësi për të vendosur shumë gjëra, por megjithatë i bëj. Edhe lulet e krishtlindjes nuk mungojnë asnjëherë sepse ato sjellin një tjetër gëzim të shtojnë para. Gjyrën e kuqe. Lulja e krishtlindjes është para që futet në shtëpi. Po. E kam si për fat, si për shans. Si të gjejnë fund viti, si e gjen familjen tënde, vetë Zamirën, mbaron një vit i gjatë, plot sfida, plot punë, fillon një vit i ri dhe të gjithë bëjmë ato bilancet si reflektojmë në farë mënyre. Të them të drejtën, viti 2022 ka qenë një vit shumë i mbarë për mua, në të gjitha drejtimet. Unë kam pasur shumë bashkëpunime me të tretë përveç punës sime, dhe këto bashkëpunimet me të tjerët më kanë dhënë jo vetëm kënaqësi, por edhe të ardhura shumë të mira. Dhe ka qenë një vit që e dëgjoj këtë. Po, dhe ka qenë një vit i rrallë. Vërtet, kam qenë pjesë e disa projekteve që më nxjerrin nga Korça dhe sigurisht që shtonin gëzimin tim, ato arritjet e mia profesionale, patjetër edhe sigurisht financiare. Por në pjesën e
anës profesionale, unë kam patur shumë arritje këtë vit. Dua të them që ne një nga veprat më të bukura të Shakespeare-it, Tregtari i Venedikut, e kemi quar në festivalin Mojsiu, që është festivali më i madh i trevave shqiptare, që ka qenë një bashkëpunim i tre ministrive të kulturës, i tre drejtorive teatrore. Edhe Gjerastin të falenderoj këtu, Hervin Çulin që ishte drejtori i teatrit kombëtar, Altin Bashën që tani mori drejtimin e teatrit kombëtar, por ishte drejtori i teatrit kombëtar eksperimental, që pat bën një shtys të madhe për të realizuar. Adem Karagën, drejtorin e teatrit Shkupit që na priti, si dhe drejtorin e teatrit kombëtar të Prishtinës. Pra, të gjithë së bashku realizuan këtë festival të madh dhe ne u vlerësuam shumë mirë. Përveç se rëmbyem dy çmime të rëndësishme, aktorin më të mirë Sotir Aqbratko, skenografin më të mirë Beqonanaj, ne u vlerësua Qendrim Riani si regjizori më i mirë, që ishte regjizori i shfaqjes sonë, por njëkohësisht dhe regjizori tre motrave, që fitoi dhe çmimin. Ndërkohë, shfaqja jonë u rëndit në tre shfaqjet më të mira kandidate për të marrë çmimin shfaqja më e mirë. Kjo ishte një nga arritjet e mëdha dhe nuk do zgjatem shumë në pjesën profesionale se ka qenë vit i suksesshëm. Nga të gjitha drejtimet dhe këtë sukses e këtë gëzim që merr dhe energjinë e mirë që e merr nga ana profesionale, sigurisht atë e reflekton edhe këtu brenda mureve të shtëpisë, dhe duket se është diçka ndrin. Kjo është e vërtetë që dhe nga ana personale, familjare, ka qenë një vit i mirë për mua, ka qenë një vit i qetë. Ka qenë një vit me dashuri, do më thënë kam dhënë shumë dashuri dhe kam marrë edhe nga Beni dhe nga Vajza, pra ka qenë një vit i mirë, shumë i mirë. Qëfar presë nga 2023, besoj me gjithë thotë mira që dhe ka thjelë 2022, që do doje që edhe të përsërit 2023 i fjale vërtet shëndet, të ishte po i njëjt, akoma me më te për mbarësit. Fjale vërtet, po. Nga 2023 së pari presë shëndetë, për vajzën, kryesisht, sepse me atë e kam më shumë këtë problem, dhe pastaj për vete, për bashkëshortin dhe për gjithë miqt të dashurit, shëndeti është kryesorja. Dhe në pjesën profesionale do të dëshiroja shumë të realizohen të gjitha projektet që ne kemi menduar, të realizohen pas stres të madh ankth që mua më pushton vazhdimisht përpara çdo aktiviteti. Sikur dhe një koncert fare i thjesht me dy personazhe me një instrumentist. Mua më pushton ankthi si do ecë koncerti, a do vinë njerëzit të shohin, a do mbushet salla, se dua që çdo aktivitet që ne aprovojmë dhe duhet të kitjet, të ndiqet, të vlerësohet. Aprovohet në Këshill Bashkiak, pra bëhet fakt që do të realizohet, të realizohet në gjitha komponentët, edhe publiku të marrë atë gëzimin, kënaqësinë e artit, por edhe artistët të ndjejnë satisfaksionin e prezencës publikut. Dhe më fillon ai stresi, ankthi, prandaj dua që të jetë një vit i qetë, realizohen të gjitha gjërat që unë mendoj. Si menaxhere, e ke bërë në mënyrën më perfekte. Edhe të pyesësh jo vetëm artistët që bashkëpunojnë, por edhe qytetarët e thjeshtë i ke sjell gjallëri jetës artistike të qytetit të Korçës. Jam përpjekur shumë, të them të drejtën. Përpiqem shumë, kërkoj mbështetje, kërkoj shumë mendim, kam shumë vite që drejtoj teatrin dhe shumë vite që është bashkuar, është bërë qendra e artit i 16 në drejtimin e teatrit të teatrit, kurse duhet të jenë diku 8 vjet në drejtimin e qendrës së artit dhe kulturës. Por sigurisht s'jam vetëm, sepse kur u bashkua qendra e artit, un kam drejtues në për institucione. Dhe me ta e kam gjuhën e bashkëpunimit. Disa prej tyre i kam shumë të aftë, i kam duhet të them për shembull Blerta Belliun, unë kam krahun e djathtë në realizimin e shumë aktiviteteve. Dhe të gjithë të tjerët që mbulojnë muzikën, koreografinë, regjinë, aktor, kam një staf shumë të mirë. Një jetë në art dhe arti tu shën. Kam, domethënë e kemi. Të gjithë bashkë e kemi dhe jemi të gjithë shumë besoj të mirë, të realizuar, edhe kompakt. Po dhe kërkus me përgjegjësi në punën që bëjmë. Jashtë profesionit, jashtë punës, që të merë pjesën më të madhe të ditës, këtu në shtëpi, menaxhere e mirë, apo ja lë Benit? Beni, bënde Beni, ka shumë punë, do më thëmë, Beni më ndimon shumë të paktën me pjesën e blerjes i gjërave. Çdo gjë, pazaret, gjithçka. Po, nëse Beni nuk është, unë ngelem pa blerë dhe bukën. Se jo se nuk e di, po duhet të dal nga ajo pjesa ime, nga rutina e përditshme, ngarkesa e punëve të mia që të gjej tani ku ta blej më afër, si çfarë bukë të blej. E kam shumë problem. Ndime kam Beni shumë në të drejtim. Çdo intervist është përmendur Beni, një e njeh publiku shumë mirë dhe sa herë ke thënë që nuk do ta përmend më Beni, po ja që sërish ne po flasim për rast dhe për dashurinë tuaj të bukur. Më ndihmon në kohët e mira të ti, se edhe Beni ka ato problematikat e veta dhe jo gjithmonë
është i gatshëm të të ndihmojë, ndonjëherë dhe mërzitet, o zotë rrec se nuk jam taksi un që të vi njëherë ty njëherë mamas. Por doja të dal tek mamaja e Benit, atë kam ndihmë shumë të madhe. Se në pjesën e gatimit të kuzhinës ajo merret, ndonse un e kam pasion, e kam hobi. Mua më pëlqen shumë kuzhina, dëshiroj shumë të gatuaj, përpiqem të bëj gjëra të mira dhe për shembull vajza do shumë të haj gjërat që gatuaj un dhe në Tiranë vuajm shumë. Edhe unë dhe ajo, ajo përpiqem studente në Tiranë, përpiqem t'ia bëj që këtu t'ia çoj një pjesë, shkoj atje, i gatuaj për 2-3 ditë, e kam shumë qejf, por nuk kam kohë. Nuk kam kohë nikë. Është të gjithë angazhimi profesional që të do aty vetë ti jesh prezente dhe nuk duhet të thën shumë kjo nuk kam kohë, se shumë shpejt do vi koha që të kem kohë në botën. Edhe pastaj do më marr malli për të tjera gjëra, po shpresoj që mos e lë veten pa pa punën profesionale në asnjë moment. Feston si e festoni? Mblidheni njerëz në shtëpi, çfarë gatuan Zamira? Të kuptova. Festat e mia të fundvitit kanë një lloj problemi, sepse Beni im merret me foni, merret me muzikë. Është gjithmonë i angazhuar në lokale, në festa ku e kanë thirrur, është, do të thënë, nuk arrin ta bëj as natën e Krishtlindjes në shtëpi, as natën e vitit të ri në shtëpi. Po gjithsesi e gjeni një ditë tjetër ku patjetër. Ne unë zakonisht në natën e vitit të ri shkoj tek mami, mblidhesha me mamin. Tani edhe në mami nuk e kam, sepse kemi një shoqëri, kemi krijuar një shoqëri prej 10 vjetësh, 15 vjetësh, shumë të fortë që çoku mblidhemi ndonjëherë kështu në shtëpinë e njëri tjetrit, por në datën 2 janë të gjithë të ftuar në shtëpinë time dhe besoj që këtu në këtë dhomë që ti shikon, bëhemi 13-15 veta. Wow. Po. Dhe gatuan dhe, Zamira? Gatuajm, nuk është se gatuajm, unë gatuaj vetëm 2 salata, po, që i kam të veçanta, dhe çdo gjë është me gatimet ftohta. Të tjerat pasaj i bën Beni. Çdo gjë e bën Beni. Beni bën disa kërnace korçe, kërnackat, po i bën aq të mira, e zgjedh mishin aq mirë, nuk e thas buk as miell as gjë, vetëm pak karrocë dhe gjithë erëzat e tjera që i di ai, masën e tyre dhe pastaj ndez zjarr poshtë, e bën jashtë prushi dhe i pjek në prush. Kjo është një nga specialitetet e Benit që çdo njeri që do të vi te ne, kërnackat e Benit. Kështu që edhe miqtë që na dëgjojnë, të tjerë që s'kan qenë ndonjëherë në shtëpinë e Zamirës. Po, edhe ato janë të veçanta, unë nuk i bëj dot, nuk di ti bëj, as mama e Benit nuk i bën, nuk di ti bëj si Beni, ne bëjmë qoftet e zakonshme. Po. Beni bën këto dhe pastaj përgatit pjatancat me lloje të ndryshme djathrash, kaçkavallrash, proshuta, sallamra që dhe këto i zgjedh ai, sepse është shumë i dhën pastyre dhe thot një njerëz që di të hajë mirë, gatuan mirë. Gatuan mirë, sepse kurse sallatat që bëjun janë një sallatë është me salcë të bardhë, që e përgatis me kondrafilet, kastravec dhe ara, këto dy të para të prera në kubik të vegjël, i përzihej me vaj ulliri, krip dhe pak limon dhe kjo është një sallatë perfekte për të shoqëruar vegjël. Dhe tjetra është sallata ruse që më ka mësuar mami, sepse dhe mami im ka disa gjëra kështu specialitete që i bën shumë të mira. Pastaj janë në tushi. A tushi të do t'i shohim pak më vonë, pastaj zajret se nuk mund të mungojë në shtëpinë e një anvise korçare, zajret e dimrit. Po patjetër, sepse ato ato i bën shumë mirë vjera ime. I bën me vjerën të dyja. Po ajo i gatuan në mënyrë të shkëlqyer dhe mendo tani 20 vjet nuse me të, ajo i ka bërë dhe her pas here un kam ndëryr për ta ndihmuar në vitet e para sepse ai trani i thartë është shtypur me shishe, tani kanë filluar metoda shumë më të mira. Por vazhdojnë gratë me këto tradicionalet dhe unë jam përpjekur që bashkë me maman të ti përgatis për ta ndihmuar atë dhe për të fituar një lloj eksperiencë. Për shembull petkat, edhe petkat janë shumë të mira, të thjeshta, por nuk mund të them që un jam specialist e tyre. Për shembull Lazarela, mikesha ime, këngëtarja korçare, është specialiste e këtyre gjërave. I bën ashtu si vjera ime se mamaja sa e saj dikur i ka bërë dhe ka qenë një anvisë shkëlqyer. Kështu që përpiqemi edhe tushit. Do t'i tregojmë në një këngë të gjitha ato besesi do t'i tregojmë për ëmbëlsirat. Për ëmbëlsirat, po. Çfarë ëmbëlsirash tradicionale, baklavan apo ëmbëlsira të tjera si kanë ndryshuar? Baklavan ne bëjmë, por unë e bëj me petë të gatshme. Ndonjëherë mama e Benit e ka bërë me petë që i hapte vet, por tani nuk mundet më se ka artrit dhe i ka duart të sëmura, nuk i bën dot, por përpiqet ndonjëherë ta bëj turke me kulaçka themi ne dhe hapen petët. Tani nuk e leun ta bëj, as ashtu se më vjen keq të lodhet dhe i dhe mbi duart, kështu që e bëjmë me petë të gatshme, bëjmë të dyja. Pa problem. Ritualet të tjera ne blejmë shumë në shtëpi sheqerpare, sepse i kemi shumë qef, jemi ngrënës të mërshëm të mësirë, sheqer... unë sidomos, bile Beni ndonjëherë thot fshi i që atje thot se unë t'ja të shtata si që sjell, ajo që unë bëj një gjë shumë të mirë, që ma kam sua shoqja ime Benila, është salam çokolatë.
Tradicionale, ajo është recetë tradicionale. Dhe vajza më ha shumë. Asaj nuk i bëjnë shumë mirë mbëlsirat, po unë pasere ja bëj dhe i them, haje nga pak sikur të presësh një bombon. E pasere ke prekur këtë pjesën shëndetësore të vajzës. Po më fal se do të flas për të, por dua të përmend motrën sepse jo pa qëllim. Kam akoma do të ju gostis. Pak sa të mbarojmë intervistën, tek ai porcelani i babagjyshit, kam disa ëmbëlsira që motra i bën çdo vit. Po, ajo bën ëmbëlsira me çokoladë, janë ato ëmbëlsirat karakteristike të krishtlindjes, edhe ato amaretat që bëhen prap, edhe kurabijet që vajza s'ka lënë asnjë gjë nga kurabije. Pra, kanë mbetur fik karakteristiket e krishtlindjes. Po, biskotat e krishtlindjes. S'quhen biskota, po tani ëmbëlsira tradicionale. Ne vdesim për ato. E mirë. Po, disa prej tyre i bën me çokoladë, edhe kurabijet që i me bi i kanë ngrënë gjitha dhe kanë i gatuan vetë motra, po është super. Është gjë shumë e vështirë ta bësh. Që kanë mbetur dhe janë trashëguar për vitesh. Dua shumë të gatuaj, por nuk i bëj dot. Motra i bën të shkëlqyera dhe ja ka marrë dorën aq shumë këtyre, sa tani mami im ka shkuar të festoj festat andej dhe do të kthehet, do sjell. Do sjell patjetër. Jo të tjera. Sepse ne zbukurimet i heqim unë personalisht deri në mes të janarit. Deri në mes të janarit. Vazhdo edhe pemën, edhe detajet. Dhe pemën dhe detajet unë i bëj para 29 nëntorit, të dalim te vajza, sepse vajza ka ditëlindjen. Në 28 nëntor ka ditëlindjen. Ditën e flamurit, ditën e flamurit. Po, dhe kishte edhe për vjetorin. Kish 20 vjet. Gëzuar ditëlindjen vajzës tënde. Faleminderit 20 vite. Shumë faleminderit. 20 vite me të ju ka sjell gëzim, lumturi në shtëpinë tuaj, ja ka zbukuruar jetën juve të dyve. Edhe kur kam patur shqetësime të mëdha, brenda meje ka qenë lumturia e vajzës sime. Do pavarësisht se kam patur shqetësime shëndetësore. Ashtu si kurse më pyetët për problemet e shëndetit, vajza vazhdon të ketë gjëra të vogla, por ne jemi gjithmonë në kontrol dhe ajo tani gëzon shëndet të mirë, është shumë mirë, është vazhdon shkollën, studion veterinari, është në vitin e dytë. Ka zgjedhur vetë degën apo? Po, e ka zgjedhur vetë degën, se siç e pat në shtëpi, kam dy moçok. Ajo i ka dashur, njërin ja ka bërë një shoqja ime dhuratë për ditëlindje dhe tjetrin e ka gjetur në rrugë. Dhe janë shumë të bukur. Dhe më besoni kur e ka gjetur në rrugë, e ka sjell të vogël e kemi ushqyer me shiringë dhe tha mami do gjejmë një shtëpi që ta çojmë, se i thash mund t'i mbajmë dy, unë nuk kam as obor, as balkon, pavarësisht se shtëpinë e kam bërë në mënyrë të tillë që të më japa të kënaqësinë. Dhe vërtet ndihem, kam një parajsë të vogël këtu, një as qetësie. E dua shumë, e kemi bërë me shumë sakrificë, për 10 vjetë me zi kemi mundur të mbarojmë, e kemi blerë në 2004 dhe kemi ju në 2014 në një janar. Dhe gjithmonë për vitin e ri, më vjen ajo ndjesia që kam ju në shtëpitë e re pavarësisht të po kalojnë 10 vjetë. Në vitën e partë të vitit. Kështu që vajza është mirë tani, e do shkollën, e shikon pak të vështirë, po thot e nisa dhe do ta bëj. E do ta bëj, aq më tepër që është edhe i do kafshët edhe i do shumë e pëlqen këtë lloj profesioni për t'i shërbyer kafshëve. Kur na merr në telefon thotë të lutem mami më trego të lutem macet. Ku janë macet? Po dalmë si jemi ne. Emrat i ka vendosur vet vajza? Të dyjave? Emrin e parë e kam vendosur unë, të dyja bashk, meqense unë bëj festivalin Coco Fest. Ah, dhe e kam vendosur Coco. Edhe është një nga gjërat që kam inicuar vetë dhe që kryetari i bashkisë më ka mbështetur, e pastaj të gjithë sponsorat më kanë mbështetur dhe Ministria e Kulturës dhe ja kam dalë dhe si vjet do kem 10 vjetorin e Coco Festit. Gjithë për vjetore ky vit i bukur. Dhe macja ishte aq e bukur, kafe erët kështu me bezh, me sy boqiell. Ja duhet të ta shikoni. Ju e keni parë xhamin po. A bëhen vizita në Korçë? Vjojnë këto traditat e vizitave tek miqtë, tek afërmit, tek familjet për ditën e parë të vitit dhe çfarë rituale të tjera bën ti në shtëpi? Fjala vjen kur ndrohen vitet, hap dritaret për të hyrë vit i ri edhe me varësi. Këto nuk i bëj. Thjesht në orën 12 ne përplasim gotat, bëjmë urimin, puthim njerëzit e dashur, kudo ku jam, kur jam nga mami, me njerëzit e mi ose kur jam me miqtë e mi, që është nata e vitit të ri, edhe natën e krishtlindjes fillojmë baklavanat, ditë jo para krishtlindjes rite. Po kanë mbetur si pas riteve po, si të dikurshme. Po si që në thonë prindrit edhe të tjera gjëra nuk besoj, nuk kemi thjesht gëzuar, të kemi një vit të mbar, në datën 2 po mblidhemi këtu me miqtë, dhe të them të drejtën, disa vizita ne i bëjmë se, për shembull në Korçë ne kemi një dajo të Benit, edhe është i vetmi njeri që ai ka
edhe në mosh, është me bashkëshorten, me vajzen, kemi kushërinjtë e ti, unë kam disa nga kushërinjtë e mi, kam vetëm një nuse xhaxhajse, të tjerët nuk i kam, pra kemi pak njerëz dhe... Të cilve ju dhuroni dashurinë në këto ditë festash, përpiqemi, kanë mund... sepse ka raste që edhe nuk kemi mundësi se fillojnë aktivitetet tona ose mbyllen aktivitetet tona deri në datën 1-2 janar. Unë kam pasur vazhdimisht xhirime, kam pasur pjesë me humor, kam pasur emisione të ftuara në studio, më është dashur televiz. Mbushur, por përpiqem, unë përpiqem që të paktën të moshuarit, të mos i haroj, dhe t'i knaq dhe t'i gëzoj të paktën në këto ditë se nuk kemi kohë gjatë viteve. Kam më tepër mundësi për të dhuruar dhe për të marrë dashuri me njëri tjetrin. Për të marrë dashuri. Ne do të shohim pak ato zajrec tani. Patjetër. Dhe sigurisht pastaj do të na prezantosh dhe me 2-4 putroshet e tua. Patjetër, me 2 macet e mia që i dua shumë, shpresoj të mos jenë trembur, shumë të na jenë futur në ndonjë vrim të shtëpisë. Edhe me shumë kënaqësi për të parë dhe shtëpinë e bukur, t'ia tregojmë edhe publikut, se është me vërtet magji në shtëpinë tënde. Patjetër, është një shtëpi e vogël. Me detaje ke realizuar gjithçka me duart e tua, vetëm merresh me punët, me elementët sepse më pëlqen shumë që ti zbukuroj, ti rregulloj, të ndryshoj gjërat që shtroj, mbulesa jashtëk vazhdimisht kam dëshirë ti ndroj. Dhe më pëlqen vet, por sigurisht kur dua të bëj punën si thon korçarët me themel, me themeli, që bëjmë shumë bëjmë një limitation time që më ndihmon dhe bëjmë të dyja. Bukur fort. Më ndihmon po. Te këndi zajreve shok shkojmë. Po patjetër te kuzhina. Po më duket se na është fikur dhe zjarrit i futim ndonjë dru sepse patjetër se po na u fik zjarri në korç pas zjarri. Ose mos na nis dhe dëbora, kështu që ditët janë gati. Gratë korçare në përgjithësi përgatisin shumë gjërat mira, shumë zajre, shumë ushqime për gjithë pjesë në dimrit. Kur flasë për gratë korçare, e kam fjallin për ato që janë më në mosh, por edhe ne pak më të reja, e kemi marrë me shumë dëshirë, me shumë knajsi këtë gjë dhe i përgatisim nga pak edhe me ndimin e njëra tjetrës, të vjerës, të mamit, edhe unë dhe motra. Por nuk e di si do bëjnë fëmijët tanë, se vajza ime për shembull nuk ka shumë interes për këto, por kur kujtoj moshën time 20 vjeç, edhe unë zdinja të gatuaja, por sot ama jam bërë një specialiste. Dhe ja ku ju paraqes ato që kam në shtëpi, ato që mund ndodhen, petkat që ne i bëjmë çdo vit, unë i bëj bashkë me vjerën time. Ditë ti hap petët, ditë i bëj petkat, këtë e them me krenari. Ndërkohë tranin e ëmbël, i cili nuk është se ka punë aq sa trani i thart, por megjithatë vjera më ka mësuar dhe un kam shumë dëshirë që të kujdesem që ta kem sepse edhe bashkëshorti e konsumon shumë, e ka dëshirë. Tranin e thart, vajza ime do shumë, edhe unë e dua shumë. Vjera e bën të shkëlqyer, un kam marr shumë prej saj dhe i gjendem për të ndihmuar. Nuk është se jam dora e parë për ta bërë. Ndërsa specat me gjiz apo me salcë të bardh janë një nga asortimentet që ne i pëlqejmë shumë, edhe në natën e vitit të ri apo në drekën e Krishtlindjes apo kur kemi një drekë të veçantë, i përdorim shumë, na shijojnë, edhe lakrën arme. Lakra arme ka shumë forma për të përgatitur, por unë kam njërën për tyre më të thjeshtën, që e bëjmë bashkë me vjerën përsëri, i bëj edhe vetë, edhe bashkë shorti i ka qef. Ato bën shumë thjesht, lakra të vogla çajnë në katësh, jetë pak krip, i le për 2 ditë dhe më pas i përgatit shëllirën. Kështu që është gjëja më thjesht që mund të bëhet, prandaj them që nuk ka familje korçare që nuk i ka. Ndërsa dikur kemi bër edhe speca të veçanta apo domate, nuk i bëjmë më, i kemi qef për t'i konsumuar, sidomos kur ham fasule. Ato i blejmë në dyqan. Këto janë disa, thash nga zajret, që gratë korçare që janë anvisa të shkëlqyera përgatisin për pjesën e dimrit apo për tavolinat e tyre të zakonshme. Cila është dita më e bukur te kalendari? Ai kalendari është fantastik. Kalendari është një dhuratë që mua më vjen çdo vit nga ambasada japoneze. Dhe të them të drejtën, është shumë i bukur, sepse çdo muaj ka lulën që e personifikon atë muaj. Dhe siç e shihni, është lulja e Krishtlindjes në nëntor. Ka dhe një fletë tjetër shoqëruese që ti vendos datat më të rëndësishme që ke në kalendar. Dhe meqense jemi te dhjetori, është data 9 ditëlindja e nipit tim, është data 11 ditëlindja e kushërirës sime të parë, vajzës Xhaxhajit që e kam në Greqi, dhe 25-a që është Krishtlindja. Çdo ditë kalendari, nëse e hapim, i ka lule të jashtëzakonshme, shumë të bukura, dhe kudo ka rast që un kam ditëlindjet e niprve, mbesës, ditëlindjet e vajzës, të bashkëshortit, të gjithë vjerës. Aty do të zërvend kalendari 2023. Shpresoj që do më dërgojnë këtë dhuratë përsëri tani, se akoma nuk e kam marrë.
shumë të bukura dhe qirin që vendosen mbi tavolin, që nuk mungojnë as në atë rendëlimi të viteve. Shohim dy qirin aty. Një nga gjërat më të bukura që kam, që e ruaj me shumë fanatizëm, është një dhuratë nga mikesha ime Luiza Giovanni. Këto nuk janë qirin të zakonshëm që ne i kemi blerë, a Luiza i ka blerë në dyqan. Jo, këto janë qirin që ajo i ka përgatitur vetë. Dhe më lejonit ju them që ne i blem të bardhë qirin të dyja në dyqan, dhe ajo këto i ka përgatitur me kartë piceta që kanë paraqitje festive me bredha, me babagjysh, me ëngjëllushka, ja si që shihni këto, dhe më pas ajo ble aksesor të veçantë dhe ju ngjit gur, apo kështu bredha, babagjysh, dhe Liza i punon me tharse flokësh. Me nxehtësinë e tharses, ajo i ngjit, dhe më pas i vendos këto aksesorët, gurët, babagjyshët, dhe mi ka bërë këto dy dhurata të cilat unë i ruaj si syt. Nuk po i ndes, nuk i djek, janë të vetmet që nuk i djek po, si qirin. Po të shikoni, të gjithë qirin të tjerë janë të djegur, do më thonë të gjithë janë vënë në punë, përveç në një qiriri të vogël të ri që sa po e kam blerë, kurse këto kam vite, por nuk i djek. I kam dhurat nga Liza dhe kam mike shumë të mirë. Soba me dru është një domosdoshmëri në ditët e ftohta të dimrit në Korçë. Patjetër, por në Korçë të gjithë kështu. Domethënë shumica e familjeve ngrohen me stov ose por ose oxhak, po. Që e përdorin për të gatuar apo jo Zamira? Jo, nuk gatuan si për këndre? Jo, ja, nuk hiqet kjo pllakasi. Domethënë kjo mund të hiqet televiz, por nuk shërben për gatim absolutisht. Ja, Pra e ngrohen gjithë ambientin. E ngrohen gjithë ambientin. Edhe kur jashtë bie dobor, këtu krijohet atmosferë. Edhe dhoma e vajzës është rritëritarja pak e hapur dhe ngrohet gjithmonë merr temperaturën që i duhet asaj. Dhomën tonë të gjumit e ngrojmë pak kur janë tani s'ka lindur nevojë shumë, po kur vjen minus e ngrojmë pak me kalorifer para se të flem dhe nuk e kemi problem. Jemi mësuar nga jashtë. Ambientet e tjera nuk i kemi ende me kaldaj se kusht e kemi bër kaldajin, por nuk e kemi vënë funksionim asnjëherë sepse është e kushtueshme për ne dhe nuk e përballojmë dot. Për momentin, shohim si do të ecë sepse gazi që do të kalojë në Korçë do na favorizoj shumë të gjithëve dhe meqense i kemi të shtruara linjat, besoj që do jemi mirë, do përfitojmë. Kjo pema që folëm më duket nga një nga pemat më të veçanta që mund të kem parë, duke qenë se përfshin shumë kujtime shof. Po. Ë, mund të quhet padyshim pema e kujtimeve të Zamirës. Kjo është e vërtetë sepse unë prej 4-5 vjetësh, 4 ndoshta, që të jem saktë, se mbaj mend fikse vitin, fillova ta bëj me xham, me qelçe dhe i hoqja se e kisha më përpara me e kam pasur dikur bredhin e bardh me të kuqe, zbukurimet, pastaj blem bredhin e ri në shpinere me të verdh, me zbukurimet verdha dhe ruaj ndonjë prej tyre, kështu nga të parat, pastaj i bëra të gjitha të bardha. Dhe kam kujtime shumë sepse i kam marrë në vende të ndryshme ku kam bërë udhëtime. Për shembull, në 15 vjetorin e vajzës kam qenë në Paris, këto janë blerë në Disneyland 2. Thjesht për t'u patur kujtim. Këto e kam blerë në Amerikë dhe kishte pamjen e kokos të maçokut, edhe prandaj dhe është pjesë e intervistës si pandar. Po kishte shumë lloje macesh dhe unë zgjodha kokon. Këto i kam blerë në Dubrovnik, kur kam qenë përsëri për ditëlindjen e vajzës. Këto nuk më mendi kemi bërë me porosi dhe janë që e shkruaj emrin dhe unë kam shkruar Enira, emrin e vajzës sime. Këto i kam blerë në Paris me yje të verdh brenda dhe të këto yjet dhe bredhat që janë xham, yjet dhe bredhat që janë xham i kam marrë në Myni. Këto që janë shumë të bukura dhe shumë të veçanta, këto. Edhe një xham, ja dhe ky që është me bredh, pra kjo që po më çkolitet duhet ta ngjit mirë, i kam marrë në Amerikë. Pra kudo kam blerë se tash nuk kam bërë, po kudo mbushur pemën dhe ku ka dekor më të bukur se sa ai me kujtime të kristalta. Kudo në Greqi kam blerë, në Greqi sa shkoj kam blerë dhe e kam bërë bredhin kështu. Besoj që edhe disa vite kështu do ta mbaj se nuk i jam ngopur akoma. Derisa të mbushen me kujtime të tjera, sigurisht mund të jetë një më pëlqen shumë dhe prandaj e bëj bredhin shumë shpejt që të paktën 2 muaj vitit ta shijoj. Ndërkohë kujtime kam edhe atje që në çdo vend që kam udhëtuar kam blerë një suvenir për ta lidhur me. Beni thot si pastron, pse i mban, i themi pastroj dhe i bëj shpesh sepse çdo gjë kur e zë me dorë që i fshi plurin, më kujton për shembull vendin ku kam qenë në Hollandë. Myni në Romën isha së fundmi dhe kam blerë Koloseun. Bruxellin djalkën e vogël. Pra kam dëshirë dhe gjithmonë
blem. Më lidh me jetën time, më lidh me kujtimet e mia. Qoftë ti shikoj, qoftë ti prek me dorë ose edhe shpesh nuk udhtojmë dot. Udhëtimet rralla i kemi pasur. Na ajo çka mbetet janë kujtimet edhe gjithë momentet e bukura që kemi kaluar. Ky breth, jo vetëm, domethënë çdo breth në shtëpinë kujtdo është mbarësi, është një rit që bëhet për festa. Dhe un nga bredhi im i shtëpisime që e kam bërë me shumë dashuri, dëshiroj që me shumë dashuri të uroj gjithë teleshikuesit që na ndjekin, të gjithë shqiptarët kudo ndodhen. Unë emocionohem sa flas për ta sepse di vetë çfarë do të thotë jesh larg vendit tënd. Ju uroj vit të mbar, të suksesshëm dhe gjithmonë të keni dashuri e mirësi në shtëpitë tuaja. E ku ka më bukur ta mbyllim me këtë urim prej zemrës së Zamira Kitës. Të falenderojmë shumë, të falenderojmë për vetëm për mikpritjen, por për gjithçka ti ke dhuruar për publikun shqiptar. Shumë faleminderit Miki. Faleminderit ju. Të qeshim, të qajm, të gëzojmë me arritjet dhe me profesionalizmin tënd në fushën e menaxhimit të teatrit, por edhe rolet që ke sjell janë fantastike për ne. Sa të mundem të kem frymë, të jem e shëndetshme, do të vazhdoj të punoj, do përpiqem të fal kënaqësi edhe të marr njëkohësisht kënaqësi. Festa të bukura, kalofshi sa më bukur mbarësi, ju urojmë gëzuar familjarisht. Faleminderit. Faleminderit Zamira.